Lordi John Sainsbury, miliarderi i rjetit supermarketeve me të njëjtin emër në Britani dhe një filantrop i rrallë, është ndarë nga jeta në moshën 92 vjeçare, i cili njihet gjerësisht si një mik i Shqipërisë dhe shqiptarëve, pasi jo vetëm krijoi fondacionin Buntrinti në vitin 1993 bashkë me mikun e tij një tjetër lord nga më të pasurit anglis, Lordin Rothschild, por ka qenë dhe mbrojtës i të drejtave të shqiptarëve të Kosovës. Në një intervistë që pata bërë me të në 94-ën për BBC në Londër, Lordi Sainsbury më tregonte se si nga vila e tij në fuz në vitet e komunizmit, kishte kuriozitetin e pashuar për të vizituar Shqipërinë e izoluar dhe parkun e Butrintit, ku ai investoi shumë për ta shndruar në zonë të mbrojtur arkeologjike nga UNESCO-ja. Aurontare, zyrtari i UNESCO-s dhe miki Lordi Sainsbury, duke folur nga Bostoni për Top Channel në Londër, kujton kohën e bashkëpunimit të tij me Lordin Sainsbury për projektin e ruajtjes së Butrintit. Ajo që do të thosha unë është kontributi më i madh i Lordit Sainsbury, është lobimi i madh që ai bëri në Angli për Shqipërinë, për jo vetëm për trashëgiminë kulturore shqiptare, por edhe një sër çështje të tjera politike për Shqipërinë, si në rastin e Kosovës, kur ka qenë një zë që ka folur në mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve të Kosovës. Fatkeqësisht, roli dhe kontributi i Lordit Sainsbury nuk është vlerësuar sa duhet nga autoritetet shqiptare, të cilat ende nuk kanë kuptuar ndikimin e tij të madh në elitat botërore, ku ai u shndrua në mik të shqiptarëve. Arben Manaj, Top Channel, Londër.